Mirëmbrëma dhe mirëseardhët në Startup Grind 3, edicioni I tretë të Prishtinës. Kënaqësi që ju kemi sot me një ambient ndryshëm nga I mëhershëm. Më vjen mirë që kthehem në American School of Kosovo, ku në fakt para shumë viteve dhe kom dhënë mësim. Dhe gjithsesi kjo pjesë e aktiviteteve tona edhe si Innovation Center, po edhe si komunitet edhe si një ekosistem që po mundohemi me zhvillu, duhet me përfshi edhe po them kështu stakeholders të tjerë. Përfitues tjerë dhe po vjen mirë që jemi sot këtu. Sigurisht sot është një ditë e ftoftë në aspektin e kohës edhe motit, mirë po gjithsesi po presim që me nxjerr sa më shumë nga ky diskutim I jon I sotshëm. Për ju që jeni këtu për herë të parë në kësi lloj takime Startup Grind, ndoshta një përmbledhje e shkurt para se të kalu te mysafira jon, është Startup Grind është një iniciativë që la ka fillu në LA edhe për vetëm qëllim që me eduku, inspiru dhe lidh ndërmarrës dhe ata tri cilët kanë ide dhe synojnë që me bashkëvepru në fushën e biznesit. Mysafir të zakonshëm në këso lloj takimesh janë biznesmen njoftën, inovator të ndryshëm, mirë po edhe njerëz të medjave, në përmes cilëve të rritë dhe trejat mund të përfitojnë. Me shumë knaci, Startup Grind Prishtina ju është bashkangjit kësa iniciative globale dhe sot me krenari Prishtina që ndronë për kra kryeqyteteve dhe qyteteve tjera të botës cilë të shënojnë këtë aktivitet. Gjësësi një aktivitet I rëndësishëm për rjetëzim, mirë për ndështë adhe më I rëndësishëm për ato që kemi ftyrat një oftëra dhe ftyra tila që me shumë krenari I prezentojme në botë dhe këto incizime, këto diskutime tona dhe të transmitohen në platformën globale të Google for Entrepreneurs dhe Startup Grind. Ka qësa për këtë pjesën e parë informative, gjësësit dhe të kemi edhe dy tjera dherim fund vit, Startup Grind dhe nëntorit dhe tjetë në muajnë në gjatjavës të ndërmarsisë, Global Entrepreneurship Week, për cilën dhe të këtë detaje tjera. Pa dasht më hupë shumë ko, kësha dasht, se dini së farë stresi është me pasë Ulpiana Lamën, edhe me mindru sicë. Pa dasht më hupë ko, isha këthyte mysafiri a jonë, e cila nga ka ndërru shumë e prezencën e saj, besoj shumë për ju e njëni që ndërvite punën dhe aktivitetin e saj, dhe Arsyja ndoshta e kemi diskutu edhe me shpendin ide e ti për meftu Ulpianën dhe falenderoj shumë. Pse Ulpiana është sot me ne, për shkak se kemi pas qef thjesht me folë për komunikimin. Krejt e vlerësojmë që një farë formë ndoshta kur gjem puna të komunikimi ose ndër njërzorë, ose aj korporativi, biznesën, ndoshta dhe kemi pak probleme dhe jemi të ngurtë. Si unë e sot ndoshta dhe jemi një masë. Ulpiana është një prej atyre ftyrave pozitive televizionit të skenës tonë, e cila është profesioniste dhe edhe si profesoresh, do më thonë, na letësën dhe na të regonë se si kjo punë bëhet mas miri. Une kom një CV shkurt, cilën kësha pas që e ndoshta një përmledhje për dalë. Ulpiana është edukume në Tiranë, Paris dhe Washington, ka pas disa pozita të rëndësishme, ka qenë zëdhënë se qeveristë Kosovës për një kohë, gazetare radios dhe televizionit, analiste e zhvillimeve socio-politike dhe ligjeruse në disa universitete. Njëhet edhe puna asaj vullnetare në shumë organizata jo profitabile dhe për momentin është duke punu në librin e saj dytë për sociologjia në moda, po e modës. Kështu që ju kësha lutë një aplauz dhe falenderim për prezencën e saj. Formati është I thjeshtë, është pak si tepër I thjeshtë. Të kalon edhe unë e ma pushaj. Fillimisht, Ulpiana të kësha lutë me na të regu pak diçka për vetën, pse zgjodhe këtë fush, a është e rastishme, apo është diçka që I flan njëriot, ku e vren
që dikush ndoshta është i prirë për të ketë drejtimin e komunikimit dhe a është diçka që mësohet apo është një veti ose dhunti e lindur. Falenderoj edhe një herë. Faleminderit Uranik. Ju falenderoj edhe ju që keni ardhur sepse vërtet kur pash në mëngjes që kishte borë, megjithëse e prisim, po kujta mori mendja që do uleshin ai shumë temperaturat. Ka qenë diferenca në 20 gradë nga pardje, kështu që keni kujdes para se ta mol, mbahuni ngrohtë, kujdesuni për veten, se kjo është më e rëndësishmja që të kemi shëndetin. Kështu që ju falenderoj që keni ardhur. Po, Uranik, premtoj që nuk do të jem një intervistuar e keqe, nuk do të them asnjëherë që e kishe gabim. Sepse e kam thënë që kjo është një nga gabimet që bëjnë më shpesh të intervistuarit, ku jo nuk është ashtu, ka mënyra shumë elegante për ta kaluar dhe një nga parimet kryesore ajo është ajo që njihet si parimi ABC, Knowledge Bridge Communicate, pra pranoje pyetjen, ndërto lidhjen dhe komuniko atë që ti do të thuash. Dhe kjo do t'ju shoqëroj gjatë gjithë kohës. Të themi dikush dhe mos pretendoni që të gjithë gazetarët, cilët vinë për një janë gazetarë të ekonomisë dhe janë të mirë informuar për fushën specifike të aktivitetit që ju kryeni. Në një rast të tillë nuk mund t'i thoni gazetarit që shikoj se ti nuk e di këtë gjë, nuk mund të marrësh rolin e akademikut, nuk mund të marrësh rolin e ekspertit, mësuesit me të. Kjo është spaku e vënë në pozitë jo komode, nuk është njerëzore. E dyta, nuk mund të bëhesh boss dhe askujt nuk i pëlqen që të jetë bossi ose të shohësh si dikush bossi. Dhe ky parim ABC është elegant, është ndihmës dhe fiksohet lehtësisht. A B C. A knowledge, pranoj pyetjen, bridge, ndërto, bëj një lidhje elegante nga gjëja që të është pyetur, dhe shko të komunikimi. Disa politikanë, këtë e institucionalizojnë, dhe ti pyetje çfarë të duash, ata do t'japin të njëjtën përgjigje. Dhe këtu vim të këfusha e sofizmit, edhe mungesës transparencës. Pra, unë nuk ju rekomandoj këtë gjë. Dhe më thënë, mos e bëni këtë sport, që çfarëdo që t'ju pyesin, juve jepni përgjigjen që ju dëshironi. Por llogaridhënia, transparenca, etika duhet të jenë aty në çdo komunikim. Si e dita unë që doja komunikimin, mendoj që në një farë mënyrë unë shkova drejt komunikimit, komunikimi erdhi drejt meje. Pra, unë kam studiuar sociologji. Dhe puna ime e parë ka qenë media, gazetare, sociale. Kështu që për vite me radhë dhe i në vitin 2005, nga vitin 97 dhe i në vitin 2005, unë jam marrë ekskluzivisht me mediat. Pra, kam punuar në televizionet shqiptarë, në Telearbëri, TV Klan, që kanë qenë televizionet e para private, pasaj erdha në Kosovë, në televizionin publik të Kosovës, pasaj në radion Europa e Lirë, ju nuk e mbani mend se një pjesë e juaja, ndoshta kanë qenë fare të vegjël në atë periudhë, unë kam një farë moshe. U kam qenë speaker e lajmeve në televizionin publik të Kosovës. E mbarë më njëri këtë moment? Ka qenë viti 2000, po. E forca kryesore e lajmeve në televizionin e Kosovës. Dhe janë njësër mundësira është para që të kryohan. Për shëmbull, si më erdi mua kjo mundësia? Unë isha gazetare terreni. Dhe ishte një ditë që kisha bërë dy kronika, dhe vje lodhur pas dite, folësit kryesor të lajmeve atë ditë, që ishte një zotri dhe një zonjë, nuk ishin marrë vesh me njëri tjetrin. Se cili mendonte që ishte radha e tjetrit për ta bërë atë natë prezantimin. Dhe shkon ora, lajmet fillonin 7:30, shkon ora 6:50 minuta, 10 minuta në 7, nuk shfaqet asnjëri. Cili ishte plani B? S'kishte asnjë plan B. Kështu që keni parasysh gjithmonë, duhet një plan B. Ju keni një plan A, po ju duhet edhe një plan B. Ashtu si do t'i duhet dhe exit strategy. Pra, shikoni se të sa mësime jetësore si lidhen dhe na japin neve, disa pësime na bën mësime. Dhe mua më thot drejtori atë koshëm i televizionit publik të Kosovës, që ishte Migjen Kelmendi, i cili nuk e pëlqen të aksentin tim të folur në letrare, por kjo nuk e pengoj që në thoshte, vish gjaketën dhe dilë. Kështu që unë vesha gjaketën dhe dola në edicionin e 7:30-s. Natyrisht kisha vite që merresha me televizion, me radio, por janë gjithmonë përgjegjësitë që ty të jepen në një moment caktuar. Dhe ndër 2005-ën unë jam marrë me këtë gjë, derisa shpendi e di që kaluam tek një organizatë që në atë kohë ishte një institut për studime sociologjike, dhe ku ka pasur një klub fantastik debati për Trinj 2005,
2006, fundi 2004-s madje, ku unë fillova të merresha në mënyrë të njëmendët me kërkimin sociologjik. Më fole pak për emocionet, pasaj pjesën tjetër ju e dini. Do me thënë, 2006-ën e dini, kur mora detyrën e zëdhënëse së qeverisë Kosovës, më pas kam punuar me Komisionin Evropian si ekspert e komunikimi, nuk e kam blen asnjëherë pas dore, çështjen e medias, por në rolin e një analiste, kolumniste, do të kam pasur kolumnën time tek zëri, tek auditore, në një numër të përditshmesh. Dhe prej këtij dhe libri ja dolëm, sepse përmbledh periudhën 2004-2014. Deri këtu ju e dini, më the, a ka emocione? Jam pak i ngurtë. Tani, Uranik, të them drejtën, nuk është që ti je shumë i lirshëm dhe një të të tërë. Sepse e vërteta është që ne nuk mund të tjetërsohemi për efekt të medias, apo jo? Uraniku dhe kur del për para publikut, është brënda gamës së ti, mënyrës ti të cjellurit. Por nëse doni ta dini, a ka emocione, apo jo? Unë po të them që do të ketë gjithmonë emocione. Po, gjithmonë do të ketë emocione. Kështu që unë po e le mikrofonin dhe po iki se nuk kam çati mësoj. E vërteta është që me kalimin e kohës ajo që mësohet është administrimi i emocioneve. Kur unë në 97-ën, që ishte koha e famshme, famkeqe në fakt, famkeqe, e asaj që pothuajse erdhi si një u zhvillua si një luftë civile në Shqipëri, më vun përpara mikrofonit për të dhënë lajmet e mëngjesit orës 10. Unë hidhesha purtek nga karrikja, i kushëriri im që më shite nga shpia, tha, o, Ulpiana, sa keqëm ka ardhë për ty, sepse ishte gjithashtu ndër ato mundësit e para. Gazetare të reni, ka hiku një pjesë, folse kryesori hiku me helikopter nga Shqipria, kërcënohi nga grupet e tjera, një pjesë refuzonin dilin në ekran, dhe dola në zore lajmeve të orës 10, dhe më thënë, shumë gjëra jam suar by doing, duke i bërë ato. Mësohesh të administrosh emocionin. Dhe mësimi është si një lloj ushtrim, ju keni dëgjuar, ndoshta një pjesë e juaja ka lexuar për teoritë e 10.000 orëshit. Keni dëgjuar për teorinë e 10.000 orëshit, që nëse një gjë e bën në vazhdimësi 10.000 orë, atëherë ajo bëhet organike. Kush kemi këtu kalkulator, ka gjithkush ka një kalkulator, sa vite i bie? I bie shumë vite dhe ajo bëhet organike. Megjithatë, kjo tezë e Malcolm Gladwellit nuk është plotësisht, sepse tezë e tij ka qenë një prej librave që ai boton, që është një divulgim i dijes akademike dhe na e sjell për ta lexuar, për të pasur akses. Disa thonë teoria e 5.000 orëshit. Unë mbaj mend që kam lexuar një libër, kam qenë e vogël, ishte një libër fantastiko-shkencor, për jetën që zhvillohet në të ardhmen dhe si ndërtohen shoqëritë utopike të së ardhmes. Në shoqëritë utopike të së ardhmes, profesionet zgjasin vetëm 5 vite. Kaq konsideroj atëherë si një kohë e përshtatshme për të qenë i motivuar. Dhe sot e kësaj dite është problem motivimi. Një pjesë e quajnë motivim, një pjesë tjetër thonë që duhet vjen si nevojë flexi security. Çfarë është ky flexi security? Është siguria në vendin e punës. Sa prej jush, nuk e di, do doja të pyesja zotrit që kanë më shumë përvojë, kanë që nga momenti që kanë përfunduar studimet që janë në të njëjtin vend pune. A është dikush këtu që ka të njëjtin vend pune që nga përfundimi i studimeve? Je në të njëjtin vend pune. Prej sa vitesh? Bëj me dorë, meqë nuk e mikrofon. 9 vite. Përgëzime për ty. Brenda 3 viteve të parë ke mësuar 90% punës, të duhen edhe 20 vite tjera për të mësuar 10% që në mbetur, apo jo? Tani edhe një 5% për të mësuar gjithçka duhet punës tënde. Pra, flexi security, dhe në vëndet vogla, në vëndet në ekonomi që janë zhvidim, në industri që janë në tranzicion, dhe nuk është vetëm çështje tranzicionit, e gjithë ekonomia botërore, pasaj po të hymë në një refleksion më të thellë, është një tranzicion tillë, e kujt ja merrte mendja që do të vinte gjithë ky revolucion i teknologjisë informative gjatë viteve 90. Pra, e gjitha kjo kërkon që ti të mbash opsionet e hapura, natyrisht që ndërton një strategji për veten, por një pjesë e madhe do të jetë edhe improvizim. Kështu që kalojmë tek pyetja e dytë, Uranik. Prapë ndoshta lidhet me të parën, për shkak se gjithmonë na intereson ajo ku buron ai liria, po thomë se
mundësia dhe aftësia për me komuniku lirshëm. Po lidhët ndoshta me ka bazë sociale, do më thënë, aftësia për komunikim. Unë lizëroj landën e ndërmarsisë, dhe ditën e parë, zakonisht, ja filloj, sigurisht e keni pa krejt një YouTube, një incizim, kur i thotë, a e dini qka fusnota, e pyesin atë migjën, fusnota, e thotë, fushata, jo e fusnota, nipi e përmirësan, edhe a i thotë, shuj bre së zdenti. A realisht nipi e korrigjon sakt, mirë po e drejta për milion, trit, fmit, dhe, me u shprej, si do mos në ato familje tona të mdoja, do më thonë, po nisemi të baza sociale, duke mos e përjashtu gjithsesi edhe kohën e okupimit dhe represionit, edhe do më thonë kemi qenë thjesht izolum, edhe sa kjo neve ndoshta me fokus të veçantë në Kosovë, na ka kriju një vështirësi, ose mos mundësia për me qenë media, për të komuniku për një kohë gjatë me mediat, po folje sidomos këto televizive ku kemi pas një mundësi, do më thonë më shprej, sistemi shkollor po ashtu, do më thonë krejt këto elemente marë parasysh, sidomos kohën e para luftës dhe me njerë mas luftës, sa ndikojnë, do më thonë, në aftësin tonë për me qenë matë lirëshëm komunikim, ose ndështë ta prej perspektivës sotë. Ose me krasë, Ka një shpjegim, them që ka një shpjegim. E nisë shumë bukur me episodin, atë që kishte ndodhur, që mund të jetë anekdotik, po mund të jetë e vërtet, mes gjyshit dhe nipit, apo jo. E vërtet, live, ka ndodhur. Nuk është një skenim, nuk janë stupcat, nuk janë stupcat. Okej. Është një libër i Berit Baker. Berit Baker, Beyond the Stone Walls. Pas mureve të gurta. Dhe ajo është një antropologe, e cila antropologji sociale, saktësisht kjo është gjëja që bën, dhe në këtë libër përshkruan jetën e komunitetit të Isniqit. Keni parasysh, ka këtu ndonjë që e ka vizituar Isniqin, ose që është nga Isniqi, je nga Isniqi, por e ke vizituar. Dhe Berit Baker, si studente, shkon atje për të bërë tezën e saj të masterit në vitin 1975. E përfundon librin së shkruan 1979. Pra bëhet fjalë vetëm për 4 dekada më përpara, jo shumë përpara. Që do të thot, vitet kur ne kemi lindur pak a shumë, apo të jemi shumë i eri se unë, nese. dhe në atë ko, që do të thot një gjenerat, nuk ka kaluar një gjenerat, gjenerata ime. Dhe Berit Baker tregon një episod, i referohem atë episodi, sepse mua më ka bërë përshtypje. Dhe po bëj një parantez të vogël. Do doja që në pjesën e pyetje përgjigjeve, disa prej jush do t'i pyes unë se cila është pjesa e ligjëratës sotme ose e këtij komunikimi që i ka bërë më shumë përshtypje, dhe unë mund t'ju them, ngajsa që do të dëgjoj prej jush, cilat janë prirjet tuaja. E bëjmë këtë lojë në fund? Jeni të hapur që ta zhvillojmë në këtë formë pyetje përgjigje? Kërkoj një miratim. Okej. Okay. Pra, e mbyll parantezën këtu, Berit Baker flet pikërisht për një histori të tillë, ku ne njohët burrash, janë mbledhur gjithë burrat e fshatit aty, dhe më i moçmi i shtëpis, fillon dhe tregon një histori për tokën, se si toka është e rrafshët. Nipi vetë që kishte bërë studime në Universitetin e Prishtinës, i thot, gjysh, toka është e rrumbullakët, dhe përgjigja është e njëjta, shujti se nuk e din. Imagino, do të lëviste nga varri Koperniku kur ta dëgjonte këtë histori. Po, sidoqoftë, ajo që ndodh është kjo, që ka këtu një element, nuk do të thoja patriarkalizmi, se po që se do të thoja patriarkalizmi, atë e shkojmë deri te Aristoteli, kur ai konsideronte, do të thoja një shoqëri hierarkike. Një shoqëri hierarkike është termi më i sakt. Patriarkalizmi, unë nuk e përdor shumë këtë fjalë, sepse më duket një koncept kryesisht politikan është për t'i kaluar shkurt gjërave. Nëse do të flasim për një botë patriarkale, ka 5000 vite që njerëzimi jeton në një botë tillë patriarkale. Dhe kjo nuk është një veçanti as e Kosovës dhe as e Ballkanit, e para. Pra një shoqëri shumë me hierarkizuar, ku përparësi nuk është dia, përparësi është mosha.
Pra në një shoqëri të atill të hierarkizuar, në një shoqëri tjetër të hierarkizuar, funksionoj në mënyrë tjetër, ku përparësi çfarë është, mund të jetë kasta për shembull. Ha? Nëse dikush ka shkuar në Nepal, do të kuptoj që është mbytse sistemi I kastave atje. Nëse ju do të shkoni në një shoqëri shumë mirë të strukturuar, siç është ajo angleze për shembull, në atë sistem mbretëresha ruan, është në kryet hierarkisë. Ende sot e kësaj ditë dhe në mbrëmjet që ajo jep, ti duhet të respektosh një kod veshje që disa privilegje dhe ekskluziviteti janë vetëm të mbretëreshës. Pra, e para e lidh me shoqërinë shumë të hierarkizuar. E dyta e lidh ajo që mua më duket problem dhe që është problem dhe për zhvillimin e një televizioni cilësor dhe një komunikimi cilësor është një dimensionaliteti. Është e vërtet që ne duhet bëjmë një thjeshtëzim të dijes. Por ajo shkon përtej të pranueshmes. Pra, ka një aksion. Disa gjëra mund thjeshtohen, për aq sa ç'lejon, thjeshtsohen. Nuk mund thjeshtsohen më tepër se sa aq. Në diskursin ton publik, gjërat priren drejt një thjeshtëzimi absurd. Edhe ti e kap gazetaren, duke bërë vazhdimisht njëtat pytje dhe e kalon në një show parodi, pse, e pse nuk I ndërtu të rrugët, e pse nuk I përdorët kaq pare, nuk është kaq e thjesht, nuk është asnjëherë kaq e thjesht. Pra, një dimensionaliteti e vret kulturën e debatit. Ku çon tjetër një dimensionaliteti? Një dimensionaliteti çon tek eksternalizimi I fajit. Fajin e heq plotësisht nga vetja dhe gjej një fajtor kujdestar. Dhe ati ja qëmë gjitha. Dhe shive që bëjmë në shoqëri tona. Kërkohet me ngull në fajtori kujdestar, kërkohet me ekonomi, kërkohet në politik, edhe pasaj kryqëzohet, jemi të gati ta linçojmë, të marim jetën, sa I është fajtori. Sot është Hashim Thaçi fajtori, kur ka qenë qeveri, Ramush Aradina ishte ai fajtori në ato 100 dite. Ne gjithmonë gjejmë një fajtor. Është sot kryesuesi një korporate energjetike, apo një tjetër përpara tij dhe është gjithmonë ai fajtori. A ka këtu një problem sistemik për përtej fajësisë që mund të ketë një individ dhe një dimensionaliteti, eksternalizimi I fajit e vrasin debatin. Këto janë probleme që vinë natyrisht lidhe me rrethanat. Ne jemi produkti rrethanave. Vitet 90 ishin vrastare, sepse mësimi zhvillohen në për klasa. Eranda, ti I takon viteve 90? 93. Ti ke lindur në atë vit, apo ke lindur në atë vit? Kush ka studuar, ka shkuar në përshkolla, në shkollën fillore në vitet 90? Dhe e din shumë më mirë gjithë të rrëfim, nuk kemi çfarë përsërisim këtu. Po shoqëruar kjo, mungesa e mendimit kritik dhe diskutuarit kritik në përklasa dhe mungesën e televizionit, 10 vjeç është vdekje për një industri. 10 vjeçar është vdekje për një industri. Sepse nuk është çështja e zhvillimeve teknologjike. Sot ju mund të ndërtoni një televizion me 200.000 euro. Dhe këtu ka disa zgjidhje teknologjike, teknike, të thjeshta dhe shumë të përballueshme nga pikpamja financiare. Ajo që vret kjo mungesë 10 vjeçare janë burimet njerëzore dhe burimet njerëzore nuk krijohen në një ditë, nuk krijohen në një vit. Ju duhet ju nga klasa e parë fillore, përfundoni masterin, doktoraturën për të krijuar burime njerëzore, madje e gjitha kjo në një terren fertil, që do të thotë kur dhe në shpinë tuaj favorizohet menduarit kritik dhe kultura e debatit, kur dhe në ambientin e shkollës apo të punës favorizohet një kulturë e tillë. Për ndryshe, ju jeni një pik ujë në shkretir, një lule e vetmuar në një larg një oazi, edhe e keni të vështirë. Këto kanë qenë problemet e deritanishme. Sot kemi disa kërcënime tjera, të cilat mbi vendosen mbi problemet e dikushme dhe bëjnë dy herë më të vështirë problemin. Cilat janë problemet e sotme? Problemi I sotmë është I pari për mua kultura e negativitetit. Ju e vini re, kudo? Sa po nis dikush të thotë diçka, ngrihet në një kor një numër I madh njerëzish që do të gjejnë defekte të metat tek personi.
forcuar e gjitha kjo kultur nga ndjenjë e demokratizimit të skajshëm e cila shoqërinë sot e ka çuar drejt një shoqëri kakofonike. Do t'ju jap një shembull konkret. Në bisedat me disa të njohur fëmijë të NDI-t në Arabi, Mbretëresha Rania është në Mbretëresha e Jordanisë. E Jordanisë. Ajo ka një imazh të mirë ndërkombëtar, apo jo? Ka një imazh të mirë ndërkombëtar. Çështja është që brenda vendit ajo është një presion të vazhdueshëm për shkak sepse vendi po demokratizohet. Tani, ne mendojmë që kemi arritur një shkallë demokratizimit dhe kemi lirin të themi gjithçka kudo, me zë të lartë dhe kushdo të japë një opinion. Llogarisi numrin e blogjeve që janë sot, do t'ju ndihmoj, ky është një opinion, do ta mbështes pak me fakte. Se unë e them gjithmonë. Japim faktet, shkojmë tek opinionet. Cilat janë faktet? Është me qindra milion, dhe për ditë shtohet numri i blogjeve në botë, i blogerve, atyre që japin opinione për çështje. E para. E dyta, juve vetë që keni hyrë në Facebook prej vitesh, e keni parasysh si ka qenë Facebook në fillim. Ishte përshkrues, shkoi, bëri, ndjeu, dëgjoi, Sot Facebooku është i gjithë i mbushur me opinione. Secili prej nesh ndjehet i autorizuar që të japë opinion. Dhe ne kemi në fakt dëgjojmë, por nuk ja vëmë vesh njëri tjetrit. Ne dëgjojmë për të përgjigjur, nuk dëgjojmë për të kuptuar, kemi humbur kapacitetin për të kuptuar. Duke humbur kapacitetin për të kuptuar, ne jemi bërë një shoqëri e cila ka hyrë në një kakofoni të frikshme. Është ky vetëm problemi ynë? Jo, nuk është ky vetëm problemi ynë, po ky mbivendoset mbi problemet e mëhershme që ne i kemi pasur. Nuk vjen si një zhvillim organik i shoqërisë. Sot mendimi duhet jepet me 140 karaktere në Twitter. Ajo, 140 karaktere. Gërma. Qa gjithë më në qërë mund të thoni ju 140 gërma? Ne kemi humbur aftësinë që të ulemi nga fillimi dhe në fund të lexojmë një libër. Këto janë humbje serioze të një shoqërie. Kështu që për mua këto janë arsyet kryesore. Faleminderit. Pajtohem domethënë shumë pika, edhe ndoshta duke punu në baza ditore me biznese të reja, me start-upa, e vrej që është edhe një defekt serios i bizneseve të reja. Prandaj edhe takimi sot shumë ndoshta shkon më shumë në shërbim ty në për me dalë në hapa dhe këshilla konkrete që të kemi një output pozitiv, po mendoj të shohim se rregullu. Të shohim se e di që prej përvojës ju keni pas edhe përvojë me biznese, me korporata, i keni këshillu të, po, sigurisht dhe më thonë, si e vlerëson një gjendjen, çka ju mungon korporatave ndoshta sot, ose çka bojnë ato mirë sot për rrethana të Kosovës, dhe cilat këshin me qenë ato këshillat tuaja për to. Po flasim nga aspekti komunikimit biznesit sot, dhe më thonë gjithmonë nga përvoja ju edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, për shkak se aty besoj nuk dalojmë shumë. Faleminderit për pyetjen. Këshilla e parë, kur duhet ndërtuar, ose një gjë e re, apo dhe një gjë ekzistuese, se është po aq vështirë ta mbash një gjë sa ta ndërtosh një gjë. Është komunikimi i jashtëm. Përgjithsisht një pjesë fokusohen të komunikimi i jashtëm. Çfarë ka mësuar unë nga përvoja është që gjëja e parë që ti duhet kesh është produkti dhe pastaj publiciteti. Pa pasur një produkt nuk mund të bëhet publicitet. Dhe kjo vlen si për bizneset, kjo vlen si për vendimarrjen. Që do të thotë në një numër projektesh të suksesshme në cilat kam punuar, krahasuar me disa projektet pas suksesshme në cilat kam punuar, mund bëj lehtësisht krahasimin. Përgjithsisht në ato pjesë ku nuk ka pas, në ato projekte ku nuk ka pasur vendimarrje për një mjë arsye. Për shkak bunkerizimit, dhe ky është një problem i madh, bunkerizimi. Kur ke shumë kohë,
bunkerizohesh, mbyllesh brenda vetes, humb aftësinë për të dëgjuar dhe për të komunikuar. Ne jemi të gjithë socien komunikuese. Kjo aftësi nuk guxon të humbas. Për shkak të paralizimit të vendimarrësit, dhe njerëzit janë ndryshëm. Jo kushdo mund të jetë lider, ju e dini tashmë. Dhe është mirë që njeriu ta njohë veten. Në rastet specifike kur liderët nuk kanë mundur dot të marrin vendime, nuk ke çfarë komunikon. Nëse nuk ka ngjarje, nuk ke çfarë komunikon. Natyrisht që mund të bëhet. Mund të mbash dhe një vit duke shtjellur ujë në ajër, në havaqi I thon. Por kjo gjë nuk shkon gjatë. Pa patur një produkt, nuk ke se çfarë të publikosh. Pra, spari është produkti. Gjëja e dytë që është po aq e rëndësishme që të bëhet kur flasim për komunikimin e jashtëm, është që duhet ndërtuar marrëdhëniet. Dhe marrëdhëniet është mirë të ndërtohen disa kohë më përpara se si ti të vendosësh që të bësh strategjinë tënde të madhe. Vjen bashkë me strategjinë e komunikimit. Çfarë dua të them me këtë? Për shembull, komunikimi me media, me gazetar. Nuk mundesh tani dhe ky është gabim dhe duhet të sqaruar dhe unë e them e përsërisja, u kam thënë atyre me cilët kam punuar, ja u them juve këtu që të mos përsërisni të njëjtin gabim. Nuk mundesh dot të ftosh gazetarët vetëm në një konferencë për shtyp dhe të presësh që ata të kuptojnë gjithçka në konferencën për shtyp. Marrëdhëniet ndërtohen kohën përpara. T'ju jap një shembull shumë konkret dhe specifik. Rasti I asaj që do të ndodhte me armët kimike, me arsenalin kimik të Sirisë, që ju kujtohet historia që ndodhi vitin e kaluar, që duhej zyrës kryeministrit, kryeministrit merrte një vendim. Ajo që ndodhi është se u bllokuaj gjithë komunikimi me gazetarët. Dhe në fakt, e gjitha që ndodhi ishte vetëm një komunikim përmes një konference për shtyp, një fjalim I bukur, ishte një fjalim shumë I mirë. I kryeministrit, për shkak të dhuntisë që ai ka, dhuntisë është një publicist I shkëlqyer. Kjo dhunti, kjo I duhet njohur. Mirë po, nuk mund të lihet komunikimi aty, sepse e gjitha çfarë kishte ndodhur deri në atë moment ishin hamendësime, ishin spekulime. Do të thënë nuk u bë asnjë mëngjes pune, nuk u bë asnjë takim jo formal me gazetarët, por mes kanaleve jo formale të komunikimit. Pra, nuk mund të prisni që ditën që ju e keni produktin, dikni një konferencë për shtyp dhe e bëni atë gjë. Këtë mund t'ja liroj vetes Apple-i, apo jo, që del CEO, gjithë bota e ka vëmendin ndaj tij dhe nxjerr produktin. Perfekt. Mrekullisht bukur. I lexua sepse juve ju interesojnë këto shifra, kishte arritur në 42 miliard produktet e fundit, ë? 6 dhe 6 plusi, duke I tejkaluar pritshmëritë edhe të më optimistëve. Por këto janë pak dhe gjërat kanë ndodhur me kohë. Një biznes I ri të kushdo nuk mund ta nisi, duhet kultivoj lidhjet që më herët. Ndërtimi një strategjie komunikimi. Ndërtimi një strategjie nuk do të thotë që juve sot komunikoni vetëm përmes medjave. Ne do të flasim ndoshta pak më vonë për mënyrën se si po ndryshon e gjithë kjo industri dhe ju do të bëjmë një ushtrim të fantazisë, por nuk është vetëm fantazisë, duke u nisur nga gjërat që janë duke ndodhur dhe si kanë ardhur deri tani. E gjithë kjo industri po ndryshon, ne mund të flasim pak më vonë si po ndryshon kjo industri. Pra nuk mund të mbështetemi vetëm marrëdhëniet me mediat. Sot një rol gjithmonë më të madh po luajnë kanalet e tjera të komunikimit. I përmenda blogerët. Do t'ju jap një rast konkret. Procter & Gamble pati një problem 3 vite të shkuara me diapers, me pelenat për fëmijë. Një produkt I cili në momentin dhe është një kompani që ka një emër dhe ka një prestigj status ndërkombëtar apo jo. E mi gjithë atë momentin kur doli ky produkt I ri në treg, u kontestua, nuk u pëlqye, pati kritikat shumëta, vetë kompania e mohoi që kishte shqetësime, që kishte probleme, e mbrojti produktin me shumë forcë, derisa dhe nuk e ndihmonte dot më as fushatat e marketingut, e blerjes kohës televizive përmes reklamave. Çfarë funksionoi në një situatë të tillë? Ishte punimi të punuarit me blogjet, me blogger, me nëna blogere. Ishin ato që e provuan produktin dhe që u bën proxy, u bën në një farë mënyre mbrojtën produktin për Procter & Gamble, sepse ishin persona me integritet. Pra e gjithë kjo strategji që nga brendimi, që nga kanalet e komunikimit, që nga ajo që quhet diplomacia publike, deri te komunikimi me gazetarët, e gjitha duhet të jetë pjesë e një strategjie
që ndërtohet përpara se të vihet te produkti. Këshilla ime e katërt është mos refuzoni asnjë një pjesë mendojnë që I din të tëra. Kemi këtu nga ata që mendojnë se I din të tëra? Jo, për ndryshe nuk do ishit këtu. Do ishit në kafe. Dhe një pjesë e njerëzve të suksesshëm dhe në fakt I njihet një lloj merite hyjnore suksesit, dhe njerëzit e suksesshëm e përmendin vazhdimisht Zotin, përmendin vazhdimisht kanalet e tyre të privilegjuara të komunikimit e luajnë këtë element. Ajo që dua të them është njerëzit e suksesshëm mendojnë se din shumë çka dhe kanë shumë prirjen që të besojnë intuitës së tyre. Intuita është një gjë e mirë, por intuita nuk është 100% e drejtë. Përkundrazi, intuita në një pjesë madhe të rasteve gabon. Atëherë çfarë duhet? Duhet përgatitja. Një pjesë e tyre janë suksesshëm, kanë shumë para dhe mendojnë që e din, kanë dhe aftësinë bindëse kur dalin në një media, në një ekran televiziv. Nuk është e vërtetë. Nuk dua t'i përmend me emra, po ju keni dëgjuar politikan që vijnë nga fusha e biznesit, që duken qesharak kur komunikojnë në një televizion. Sepse televizioni është një kafshë e çuditshme. Dhe kërkon shumë punë përpara se të mjeshtrohesh që të përballosh një debat televiziv dhe dallon debati televiziv nga një intervistë televizive. Pra, për gjitha këto duhet përgatitje. Përgatituni përpara se të komunikoni me median, përpara se të komunikoni me gazetarët. Ka një sër teknikash që aplikohen për një gjë të tillë, kur t'jeni të gatshëm, mund t'i kërkoni ofrohen dhe si shërbime. Këshilla e pesë është komunikimi I brendshëm. Dhe këtu duat ndale, fola për komunikimin e jashtëm, duat flasë për komunikimin e brëndshëm. Punojësit tuaj janë ambasadorët tuaj. Për mirë ose për keqë. Për mirë ose për keqë. Është bërë një tiny plus, bërë një sondazh të përmuajshëm bi trendet vitale të ecurisë bizneseve. Dhe një nga gjetjet e këtij viti, që mua më bëri shumë përshtypje e muajit prill, ishte një sondazh I bërë me 40.000, është kampion I madh 40.000, apo jo, respondent. Çfarë ishte ajo që ata vlerësonin më shumë? Me një koeficient shumë të lartë, 93%, vlerësonin si gjën më të rëndësishme transparencën brenda organizatës. Dhe transparenca pra nuk është më vetëm çështje etike, se themi ne që duhet transparencë, duhet llogaridhënie. Jo, mërë jo, transparenca është një motivues I jashtëzakonshëm. Sepse njerëzit e nuhasin opaksinë, e nuhasin kur gjërat nuk janë të qarta. Atyre u pëlqen të punojnë me njerëz që I trajtojnë me dinjitet, me njerëz që I thonë gjërat realisht siç janë. Dhe kur flasim për të qenurit me këmbë në tokë, për të qenurit realist, për të qenurit transparent, kjo është jashtëzakonisht e domosdoshme. Kur për shembull në një ambient ju nuk e dini cila është e ardhmja, kur përflitet për shembull se mund të shkojë drejt një falimenti e zëm ose shifra e biznesit nuk kanë dalë mirë, atëherë njerëzit çfarë bëjnë në kohë të tilla kur janë të paqartë? Ata largohen, nuk rrinë më aty. Pra transparenca është sipas sondazhit shumë e domosdoshme. 82% vlerësonin që ishte e rëndësishme ndarja e punëve, do me thënë job description, ndarjen e punëve, ju e dini që studioni ekonomi, e ka thënë Adam Smithi dhe është baza e zhvillimit të ekonomisë moderne dhe të industrializmit, që mund të bënim neve pa të. Po, ndarja e punëve, një job description, një kërkim llogarie për ndarjen specifike të punës, ishte I rëndësishëm. Unë doja të thoja që në Top Channel, ku unë kam punuar, është një ndër vendet ku ndarja e punëve është më e mira që unë kam parë në Ballkan, nga përvojat e mia. Dhe vim tek pika e tretë ku kishte më tepër konfuzion, ishte në fakt tek misioni dhe vizioni. Vetëm 42% e këtyre 40.000 njerëzve e dinin misionin dhe vizionin. Që vim tek një kontradikt, sepse nëse ti vlerëson transparencën, misioni dhe vizioni janë pjesë e kësaj transparence, apo jo? Një tjetër kompani e famshme që është një nga klasikët e marrëdhënieve me publikun, I ndodhi një problem. Problemi ishte ky. I ndodh që
i kontaminohen, i helmohen produktet farmaceutike. Cilën ajo kishte ekskluzivitet në treg në kuptimin e jo monopolit, po kishte një 70% share të tregut që është shumë dhe ti ju e dini që do të thotë kesh 70% tregut mbulosh me një medikament caktuar. Shtetet Bashkuara të Amerikës gjatë viteve 80 ndodh kjo histori, i kontaminohet produkti dhe çfarë ndodh? 5 njerëz vdesin. Nisi procesi I madh investigimi, hetimi për atë që kishte ndodhur në kompani dhe kompania e përballon shumë bukur këtë moment. Çfarë bën? E para ata dalin dhe e deklarojnë problemin. Po, ka ndodhur një gjë e tillë. Ne po hetojmë për gjitha përgjegjësitë, jemi në bashkëpunim të ngushtë me policinë për të hetuar çfarë po ndodh, për ta ndihmuar në hetimin e saj, I shprehim ngushtim familjarëve, do të jemi dhe hapi I dytë që bëri tërhoqi gjithë sasinë e produkteve farmaceutike nga gjithë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Që ishte pjesa tjetër ishte edhe pa kontaminuar, por megjithatë e tërhoqi të gjithë sasinë. Në fund u zgjidh situata, nuk ishte qenë problemi me ta, problemi kishte qenë me transportuesin e produktit, I cili ishte transportuar bashkë me produktet tjera të kontaminuara me helme. Natyrisht vet kompania e dyfishoi mbështjelljen që ajo të mos ishte e papërshkrueshme nga helme të ndryshme, nga lëngjet, nga likuidet, po sidoqoftë kur u pyetën në fund që çfarë ju bëri që ju ta përballoni kaq mirë këtë situatë krize, u përgjigjen misioni dhe vizioni që ne kemi. Sepse në parimet fundamentale të themelimit kësaj kompanie, transparenca, shërbimi ndaj klientit janë parsore. Tani unë ju jap një rast pozitiv, duhet ju jap dhe një rast negativ të komunikimit keq të brendshëm. Që ndodh me Alp Telekom dhe Eagle në Shqipëri? Ndoshta ju e keni vënë re mungesën e koherencës në imazh. Mungesa e koherencës në imazh tregon që ka një problem brenda kompanisë. Problemi I jashtëm është ky. Juve kaloni nga një fushat patriotike, Shqipëria, o moj Shqipëri sa e bukur je, që u bë me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së vendit, kaloni te një imazh I një mizogjin, e një vajze e cila e ka buzët e qepura, pra mos fol, dëgjoj. Kjo është ideja, dëgjoj radio është, okay, bukurin, por mesazhi vizual është shumë problematik. Kalon tek mesazhe me konotacion seksual, unë dua tani, e dua shpejt, ëh? Ndërtëri, pra ka një mungesë të plot koherence në imazhin që ajo jep. Kalon nga një imazh si një yll I muzikës, në nuk e dim çfarë po bëjmë tani, po bëjmë një reklam, hajde imagjinoni për një reklam, pra ka një koherencë imazhi. Që tregon që ka një problem të brendshëm dhe problemi I brendshëm është që ata që kanë hedhur paratë për kompaninë apo që kanë bërë blerjen, nuk kanë lidhje fare me atë që është duke ndodhur në terren, janë diku komplet tjetër dhe ata që janë në terren nuk kanë komunikim fare me ata që janë atje sipër, me ata që japin paratë. Nuk diskutohet për misionin, natyrisht nuk diskutohet për vizionin dhe përveç kësaj kanë dhe një problem tjetër kompania që I ka 7500 aksionerë, të cilëve u janë marrë 3.800.000 euro, sepse dhe për cilët ndaj cilëve nuk ka as një llogaridhënie, nuk ka dhënë asnjëherë transparencë. Çështja është pasqyruar në media, ka shkuar në përgjigje, 7500 njerëz janë ambasadorë dhe ata, sepse ata kanë drejtën e tyre, thonë çfarë bëhen me paratë tona, janë sekuestruar këto para, në bank po ti kishim investuar kudo tjetër, do të kishim pasur një kthim apo jo, ëh? Secili ka dhënë shumë parash aty. Por jo, asnjë nuk u jepet asnjë përgjigje dhe kjo çështje zvarritet me vite. Pra, këta 7500 njerëz janë ambasadorë po janë ambasador të këqim për kompaninë. Kështu që ja se si mungesa e komunikimit të brendshëm të çon realisht në probleme të jashtme. Po shë, dhe më thonë, këtu ka dhe start-up, cilët, tash po vjerë një trend, dhe më thonë, një rritë e këtë start-up, cilët pitching, business idea, dhe më thonë, prezentimi, ide, stjone, do të me kuptu është një botë krejt tjetër. Dere sa këta fokusohen të produkti, krejt të që I thatë ju, edhe shka, cilat edhe vërtetohen, dhe më thonë, me bizniset sukseshme, nuk janë mendjen e një inovatorit. Për shka kësaj fokusohet të zhvillimi produktit, pak mendon për, dhe më thonë, për tregon, për komunikimin, atëherë cili është kombinimi, si duhet përgadit për një biznes për një how to pitch an idea, do të thonë, si të prezentohet një ide para investitorëve. Sidomos investitorëve tonë, na po folim për një hierarki, do të thonë, biznesit, një komunikim të brendshëm, transparent, sigurisht edhe gjithmonë më shumë e më shumë është tuar në shprehje kjo ideja crowdsourcing ideas, do të thonë, e përfitimit, marrjes ideve nga masat.
Mirë po, pra po këtheme të fillimi I diskutimit, ku thamë, me gjitha të shumica e bizneseve tona në Kosovë, ose bëse edhe Shqipnia në biznese familjare, ku hierarkia prapë se prapë vjen në shpreje dhe bizneset janë ato cila ndoshta baba është drejtori, tjetër kush është djali I vllaut, është menaxher I distribuimit, tjetëri, do më thonë, prapë po vijim të një mos transparencë, shko ku I hierarkisë. Atëherë, pitching a business idea në kushte dhe rrethana tona. Kjo është pyetje 1 milion dollarshe. Do më thënë, mënyra si ne po e ngrim çështjen, ka brenda një kontradikt. Tani, nëse ti vendosë që ndjekësh një model transparent, si që ndhe ju e ndishtë, sa veta jeni ju në... 4 veta jeni stafi plot. E me që të gjëja funksionon shumë mirë me kaq njerëz. Ti ke ndërtuar një core team, një ekip bazë, ku ka detyrat ndara, ku se cili e din saktësisht se çfarë pritet të bëj prej ti, a I vetë e din në çfarë drejtimi do të zhvillohet, sepse është normale që një person I cili është duke menduar për qarqet dhe duke menduar për produktin më të fundit në fushën e teknologjisë informative, nuk mund të mendoj tani dhe për komunikimin, nuk mund t'i dim gjitha. Prandaj duhet ekip. I duhet një numër 2, I duhet një numër 3, I duhet njerëz me cilët ai I ndan këto vlera prej cilëve pasurohet dhe cilët arrin ti motivoj. Ku është kontradikta në pyetjen që ti më parashtrove? Kontradikta është një treg jo funksional, gjërat nuk mund të shkojnë by books. Nuk shkojnë sipas librave. Do të thënë, gjithë këto libra shkruhen që ti mësojnë ata që ndërtojnë bizneset se të mësit mos I bëjnë gjërat gabim. Nëse gjërat janë dhe un këtu besoj nëse premisa është e gabuar, gjithçka ndërtohet mbi të është e gabuar, është thënë që nga Aristoteli neve vazhdojmë të përplasim kokën mas murit për të provuar të njëjtën gjë, se okay. Nuk duam të besojmë. Megjithatë, penetrimi, hyrja në treg është nga dalt, po duhet bëhet me hapa të sigurt. Unë do t'ju rekomandoja, është një unë vetë kam mësuar prej atij formati, Unë vi nga një kulturë ku nuk vlerësohet shumë materialja. Do të thënë, unë nuk kam pas marrëdhënie të mirë me paranë. Në 3 dekadat e para të jetës time kisha përçmim madje ndaj parasë. Marrëdhënia ime ka qenë kryesisht me librat. Do ta quaja vetëm më tepër idealiste se materialiste. Megjithatë sot, në dekadën e 4 të jetës time, unë kuptoj që si përmarrësia nuk është vetëm çështje e një realizimi monetar. Si përmarrësia është vlerë e lartë lirie. Të më thënë, ky 10 vjeç më kanë ndihmuar për këtë gjë, për të kuptuar që ju arrini lirin tuaj përmes ndërmarrësisë, përmes sipërmarrësisë. Një format, cilin unë kam drejtuar, kemi punuar për ta sjellë dhe në terrenin e Ballkanit shqiptar, do të thënë Shqipëri dhe Kosovë do bëheshin bashkë, po me sa duket ende nuk I ka ardhur koha, besoj që do t'i vi koha së shpejti, është një format I suksesshëm televizioni Dragon's Den. E keni parë këtë? Dragon's Den? Strofula e dragojt. Çfarë është kjo? Venture capital, një kapital si përmarrje, ku biznesmen, dhe kjo është një formë mentorimit. Sheryl Sandberg flet gjithashtu për këtë formë të mentorimit tek libri I saj Lean In, të vazhdojmë përpara, është e përkthyer në shqip. E kemi në Shqip, është një libër fantastik, veçanërisht për vajzat, do të duar për vajzat të cilat kanë ambicien për të hesur në këtë biznes. Është një must read, një libër për t'u lexuar, se si ti balancosh gjërat në jetën tënde, se si ti jesh sipërmarrëse, njëkohësisht ti jesh grua, ti jesh nën, se si të përballosh klimën e ashpër të biznesit që është e dominuar nga meshkujt. Dragon's Den, për ta, është kjo formë pra ku biznesmen të suksesshëm industrialist, biznesmen suksesshëm, dëgjojnë përpara projektet që u paraqiten, janë startupe që gjithë janë inovator, dalin aty, prezantojnë idenë tyre, cilat kanë pasur më tepër shansin për sukses. Nga formati britanik, cilin unë e kam ndjekur dhe e kam prezantuar, e kam sjell këtu bashkë me ata që kishin marrë patentën, është konciziteti. Ti je konciz, dhe kur them ti je konciz, jo ti je gëkmëk, dhe jo thuash tre fjali, po thuash disa fjali bindse, ku jenë gjëndje
që në prezantimin e parë, ta bësh tjetrin të kuptoj cila është perspektiva e këti biznesi, cili është fitimi i ti për këti biznesi, dhe cila është përgjithësia që ti merë për këti biznesi. Pra, e ardhmja, fitimi dhe përgjegjësia. Askush nuk do të jetë me një person I cili është I papërgjegjshëm ose I cili ka ide të vagullta. Pyetjet e tyre ishin pyetje me një karakter shumë praktik. Dhe në fund ishte edhe çështje personaliteti. Ty të hecën ose nuk të hecën me një person të caktuar. Sepse dhe për të bërë biznes, dhe duat ju kujtojnë një ju duhet keni dëgjuar për të Peter Drake, nëse zgaboj, por Prandaj mora dhe iPadin me vete se unë emra nuk jam Peter Drucker, nuk jam shumë e mirë me emrat, që është një nga gurut e marketingut dhe ka qëndruar në këto lartësi për 50 vite, në fakt ishte një njeri që lexonte shumë. Dhe kur ai flet për aleancat në biznes, ai niset nga studimi që I kishte bërë librit të Jane Austen, për aleancat martes, pak a shumë parimet janë të njëta, janë njerëzore. Në fund, ti ke përball një njeri, nuk ke një makinë. Kështu që edhe çështja e personalitetit luan rol në mënyrën se si ti e prezanton idenë. Sakt, shpresojmë ta kemi atë format së shpejti. Tashim pje kushtet për besoj, kemi një bazë të mirë të start-upave në Kosovë, cilë me gjitha të jënë duke prodhu, dhe janë duke pas sukses edhe në tregun global dhe përbesoj që kemi kushtet më të mira për me pas format të tilla. E prekëm pak edhe lam pak si për fund. Ku është, për çka duhet të jemi të përgatitur në fushën e komunikimit, dhe më thonë, cili është ai vizioni ytë, dhe na bisedun pak edhe personalisht aty, kur thaun dhe t'jem ajo e cila dhe t'jem në t'ardhmen, nuk do të shikoj mrapa në kuptimin e asaj se çka ofron në armi, atëherë ku duhet të përgatiten në aspektin e komunikimit edhe biznesit. Nuk çka na rezervon kjo armë, sidomos për rrethana tona, pra po flas, por nuk kemi ku me ikë për shkak se trendet globale gjithsesi na bojnë dyshyrë si pjesë saj. Këtu vim të ushtrimi imagjinatës, ë? Unë thash që kjo industri po ndryshon. Industria e medias vizuale po ndryshon. Pse po ndryshon? Pse po ndryshon ka një mijë shpjegime. Bota është në ndryshim. Natyrisht që Anversa për shembull u bë një nga qendrat e rëndësishme, nga zemrat ekonomike të Evropës në kohën kur e fabrikoi daktilografin, shaptilografin, shtypin, e ktheu në industri. Ose Gjenova, për shembull, u bë e famshme dhe u bë zemra ekonomike e botës, kur I adoli që kontabilitetin ta sjelli si produkt. Ne kemi ardhur, dua të them, të tilla gjëra I ka ndodhur Venecias. Venecia fabrikoi ato që ishin galetat që I quanit ato, galerat që I quanit ato, anijet e mdhaja që bënde transportin kudo, që bëri lidhjen me slindjes dhe perëndimit dhe duke ndërtuar mbi momentin e kryzatave. Pra, në momentet caktume specifike të zhvillimit të historisë njerëzore, janë bërë zemra disa qytete që sot nuk na thonë ndonjë gjë të madhe. Por që në një moment të caktuar, kanë arritur të monetarizojnë, ta kthejnë në produkt një gjë të caktuar. Los Angelesi, New Yorku e bëri në vitet 50-60 me industrinë e elektroshtëpiakeve dhe ishte shumë e rëndësishme se çoi gjitha gratë në tregun e punës. Ne nuk mund ta imagjinonim dot emancipimin, zonja që jeni këtu, nëse do t'i lanim ende enët me dorë, rrobat me dorë, do të çonim ujë nga kati I parë, ndërtesa nuk do të kishte ndërtesa shumë kaçe në mungesë të kësaj. Pra, gjithë kjo industri e elektroshtëpiakeve solli një bum të tillë dhe na çliroi ne nga vargonjë e shtëpisë. Na bëri ne që të jemi më të pranishme në jetën sociale, sepse janë disa zhvillime ekonomike të cilat ndikojnë, absolutisht ndikojnë në shoqëri. Kështu që Los Angelesi I viteve 80-90 bëri pikërisht të gjë, e çoi që gjithë çipin
e bëri produkt, e shiti, dhe atë që ishte burokraci. Imagjinoni ju se si do të zhvillohej sot ekonomia botërore nëse do të vazhdoj ende me libra llogarish. E imagjinoni do si do të zhvillohej? Shumë kompshet, transakcionet si do të shkonin nga Tokyo në New York, në Londër. Pra, këtë bëri qipi, e futëm në kompjuter, pasaj erdi periuda internetit. Dhe ashtu si kurse televizionin në një farë mënyrë i zburi vendin kinematografis, edhe interneti sot mund t'jetë çështje vitesh, do të marri gjithmonë më tepër nga terreni i televizionit. Pra, nuk do të kesh më nevojë për ndërmjetësim në komunikim. Edhe unë sot pyes, a ka një rol specifik dhe avantazh gazetari në raport me tjerët? A ka për informim? Sot gjithë informohemi. Kërkoj ndjes. Mbaj pak mikrofonin. Sot gjithë informohemi përmes internetit, jo vetëm portaleve, po unë shpesh kaloj në wallet e miqve, në wallin e Facebookut, në Twitter më ndihmon shumë për të informuar për te opinioneve, sepse ka dhe shumë fakte. Gjithë po informohemi në këtë mënyrë përmes tabletave, përmes telefonave tanë. Shkojmë hapim edicionin e lajmeve të 7 gjysmës, por të orës 8, varësisht kur janë lajmet, pak gjë mësojmë. I kemi marrë gjithë informacionin gjatë ditës. Pra, s'di çfarë avantazhi ka sot gazetari në informim. Po në zbavitje, ata që janë showmen, për ditë hidhen me mira, me qindra mira, video, zbavice në YouTube. Ku është avantazhi i televizionit këtu? Ju zini vetë se çfarë do bëni. Do vi dita që ju vetë do të hidhni produktet tuaja, do të komunikoni drejt për drejt përmes këtyre mediave të reja. Pra nuk do të keni nevojë për televizionin. Natyrisht televizioni do të jetë atje, siç është kinemaja atje. Lindja e një mediumi tjetër nuk do të thotë domosdoshmëri vdekje e njërit, do të thotë bjerrje e rëndësisë së njërit. Humbje e monopolit të diçkaje. Nëse gazetat në vitet 1900 ishin jo vetëm joshja, po dhe kishin monopolin e informimit, ashtu sikur se radio në vitet 40 kishte monopolin, dau bashkë me gazetat monopolin e informimit, ashtu si televizioni bëhet monopol, merë monopolin e informimit, sot e kësaj dite e ka humbur këtë monopol. Kështu që unë shikoj këtë industri, dhe kjo industri po ndryshon. Natyra e komunikimit ka ndryshuar, që do thot, askush jemi pak njerëz që duam të mblidhemi dhe dëgjojmë gjëra specifike që na interesojnë. Ishte një shkrim i The Economist, i parafundit i The Economist, i këti muaj, i 4 tetorit, shumë i mirë për çështjen e si do ta përballojmë neve gjithë të fluks. Kur e thash që nuk arrim do të lexojmë një libër nga fillimi në fund, sepse jemi gjithkohë me devices, me pajisje, një mesazh këtu, një tweet aty, një foto e nxjerrë në Facebook, një informacion i dhënë në LinkedIn, gjithë jemi të bombarduar nga informacioni. Dhe ajo që këshillon të dhe ekonomisë dhe jam absolutisht dakord me këtë gjë, që na duhen që gjithve retreat, na duhen tërheqje, një ditë pa celular, një ditë pa pajisje elektronike, një ditë kushtuar meditimit, dhe ka shëmbuj të tilë plot, për shëmbull, CEO, duhet i referohem me emrave, sepse e thash që me emrat e kam problem. Bill Gatesi, e ka zakon që të rriqet një ditë javës për meditim, për të menduar, për çështjet mëdha dhe të rëndësishme, që do të bënim neve pa meditimin. E përmendë rastin e Peter Drucker, njëri që lexonte jashtëzakonisht shumë libra, ne kemi humbur aftësinë për të lexuar, dhe në këtë kuptim, si do t'ja bëjmë që t'i balancojmë këto të dyja? Pra, një shoqëri e cila e do dijen si konsum, si produkt, e do t'ja thush me 140 gërma, po si do arrishti të 140 gërma të mënqura? Këtu është çështja. Si do ja dalësh ti që ti formulosh mirë këto 140 gërma? Sepse dhe juve do t'ju bjerë, nuk keni kohë pa fund të shpenzoni me një investitor. Duhet, a i ka 3 minuta kohë për t'ju dëgjuar juve, në 3 minuta duhet t'a fitoni. Po cilat janë gjërat me cilat do t'a befasoni, me cilat do t'a bindni,
Për ato duhet të mendoheni. Dhe ky është produkti që vjet pas një periudhe të gjatë nxënieje të mësuari, nuk vjet rastisht. Gjithë kjo që ne vëdim sot për marketingin, marketingu në fakt është prurje e psikoanalizës. Eduard Louis Bernet ishte nipi I Freudit, edhe kur ai bën hapin më gjigan ndoshta në atë që është mënyra e marketingut bashkohor siç ne e njohim, ndodhi pikërisht një gjë e tillë. Ai është një I larguar mas luftës parë botërore nga Gjermania e asaj kohe, shkon Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kishte disa aftësi, aftësit e tij ishin në fushën e psikologjisë, psikoanalizës, po ai duhet futej në një treg pune, ai duhet punonte, duhet jetonte. Çfarë bën? Merr përsipër që të bëj marketingun. Dhe mes tyre një prej klientëve të tyre ishte një kompani e tobacco company, e duhanit. Dhe duke menduar se çfarë do të bëj, si do ta organizoj, si do ta orkestroj këtë fushat të marketingut, ai drejtohet psikoanalizës dhe I drejtohet psikanalizëve dhe çfarë kupton? Kupton që tymosja asocion me lirin, kam lirin për ty mosur, asocion me pushtetin, vetëm njerëzit të cilët kanë mjaftueshëm vetë vlerësim mund të ty mosin. Atëherë ai thot, okej, unë do të punoj me gratë, unë do të fitoj gratë, dhe të mendoje në vitet, në fundin e viteve 20, që gruaja do dilte publikisht pinte duhan, më falni, ishte tabu, ishte revolucion, ishte e pa imaginushme, Dhe ai këtë bëri, orkestroi fushat e tilla, daljesh publike të grave, duke t'u mosur, dhe e publikoi këtë, të gjithën si liri, liri individuale, ja ku vim terrenin lirive individuale, dhe dyfishoi numrin e konsumatorve, sepse fitoi dhe gratë. Tani, nëse dikush do donte të bënte një fushat kundër duhanit, do të luftonte me tjera instrumente, sepse nuk është momenti I duhanpirjes sot. Neve shkojmë drejt vlerave tjera, që janë vlera e ruajtjes ekologjike, e kujdesit për trupin, e kujdesit për ambientin, janë gjëra tjera. Të ty mos është duhan sot është keq. Është rang I ulët social, është mungesë vullneti, domethënë do të apelosh gjëra tjera, po gjithmonë janë truqe të shkojmë edhe më tej, ne sot flasim për jemi shoqëri konsumi, themi që jemi shoqëri konsumi, po kush është ai që e kryoi së pari termin e conspicuous consumption, e konsumit të spikatur, ishte Thorsten Veblen, I cili është domethënë një mi vepra e tij e vitit 1899, një vit përpara se të bëhet kapërcyelli I shekullit, sjell pikërisht këtë teoria e klasës së ngeshme, ku ai e shtjellon gjithsesi çështjen e statusit social dhe e konsumimit për të dukur. Ne themi sot jemi shoqëri konsumatore, vajzat janë shopaholic, blejnë meshkujt po ashtu kryesisht në fushën e pajisjeve, po e gjitha ka një traditë. Pra ajo që ju them, që të vi tek konkluzioni, është si do t'i pajtosh këto të dyja. Të pajtosh nga njëra anë nevojën për cilë dije, për të shkuar tek dija, edhe nga ana tjetër, mënyrën për të thënë këtë dije, e cila nuk shkon dot më përmes seancave kaq gjata. Ne kemi bërë një retreat këtu, po në një studio televizive nuk e çon dot këtë gjën që bëjmë neve, se nuk ka kërkush durimin që të dëgjoj. Televizioni, e thash, është një kafshë çuditshme, kërkon dinamikën, kërkon batutën, kërkon inteligjencën e salloneve, inteligjencën e salloneve, ku ka mençuri brënda, ku ka batut brënda, kështu që ne duhet përgatitemi për një gjë të ardhshme. Unë kam një vizion për atë gjë, se si do tjetë, por kur ta shifni produktin, juve vetë do ta vlerësoni. Po, së shpejti, 2015. Ja erdi. Unë fakt të kjo pjesa e sociologëve, politologëve e tjera, unë shpesh e përmendi edhe në orën e marketingut, se di në është ako edhe në student, është piramida Maslow-t, që ne marim në si shembul të hierarkin, do me thonë të sjellje të konsumatorit e tjera, pëthëm na shpesh edhe ato piramida I qudisim, përshkak se nëse I merë edhe I shenë nivellet edhe të konsumit, edhe na shpesh bojmë hopë, Dhe realisht nëse flasim për statusin social, kemi me një fazë ku e blejmë, do më thonë edhe I shkundim edhe gjithmonë këto diskutime është mirë kjo
me I pa ku janë, gjithsesi reflektu në, në trendet lokale. Unë edhe për shkak kohës, të falenderoj shumë për këtë po thamë edhe ligjerat, po edhe, edhe prezentim shumë të mirë, dhe ndoshta kisha pas qef nëse ka dikush në I pytje, sigurisht mi I dhonë drejtën me bëndën I pytje, të shkurt, të shpejt. Pizza dhe kanar? Po, pizza dhe kanar. Ndoshta në atë formën që e tham, duke pyetur 2-3 prej jush. Po. Duke pyetur 2-3 prej jush, cila është pjesa që ju, ju të rëhoqe më shumë vëmëndjen dhe për të thënë, ndoshta unë pasaj për të bërë një profil të tuaj në shkurtër. Po aventuroj pak si psikologe. Kush është I gatshëm? Pam. Unë që më janë Zofia dhe faktikisht jam praktikante finance dhe administratës në ITK. Përqaj shumë e gjithë prezentimi juj. Pjesa që nga ma shumë të përshkyje dhe sa që një përgjigja e pyetjes së dytë, e pyetja më përmëtohet tash, vishin pjesë e përgjigjes përqeju për ta që është këtu në Kosovë, faktikë në gjithas, është një qështje që do shta për qëtë problem, për linjën e Kosovës, ndoshta jo linjë, po gjithë populatër, po gjithë si mënyra në nduarit në Kosovë, ajo që I shohim do të të finit si të patishëm, ose në një mënyrë ose tjetër, I nuk I inkurajon që të janë sësa më shumë edhe nëse janë gabim, po I mësojnë që kur I gabim nuk duhet të flasësh, edhe në atë mënyrë, ata nuk e kanë guzime për me shprej atë që mendojnë dhe besoj që ajo edhe I ndoshta I parandalon për me mbri më shumë me jetë, sepse nëse kanë do një ide të mirë ose diçka për të thënë, atë e më gurojnë për shkak të mënyrës se si shosia jonë I shenë. Dhe normalisht që ajo ka dhe I kemë në të më të tja shumë në rojnë jetë. Qëfar ke studuar? Politika publike. Në Universitetin e Publikës apo? Jo, në Universitetin Amerikan, në AUK. Në AUK. Më falë që të pyes, motra vlezër ke, je fëmija I madhë? Jo, jo, në fëmiju më I vogë. Je, je vogë. Si, ma të edhe I herë emrin? Gemza. Gemza, shumë e bukur emri. Mirë, do doja edhe dikush tjetër që të, po, edhe djali aty, pasaj. Pse nuk e solle babi me vete? Se një zgjidhje e mirë. Se është interesim si debatit. Pse është I tapa një gjeneratë shumë tjetër që në të në që gjeneratat e rja nuk kanë shumë kvalitet. Kemi pyetje tjetër? Pa. Bad news is good news. Bad news is good news. Dhe dyta, ju si gazetarë, preferoni të jemi give the people what they want, apo give the people what they need. Emri të lutet? Mentor. Mentor. Nëse betëm I bërë që përshka kose, një që pa dhe një aktivitet tjetër,
që se si e këmi rezervu dhe një kohë për vjetësim, edhe me se Ulpiana nga do apak një kohë mujmë edhe me pisedu aty, përshka kë në njemi grupi vogër, në se nuk e kemi problem. Gemza, mund të flasë hapur, apo preferon që ta bëjmë bisedën jashtë? Okej. Okay. Unë mendoj, do me thënë, nga kaqë sa digjova, që është shumë pak, dhe me gjithë risku në madhë të spekulimit në këtë që do të them, që ti në këtë periudhë tjetës tënde, ke nevoj për një ashensor profesional. Dhe që problemi ytë ashensor profesional, do me thënë, ti ke një ngërgjë brënda vetes, me sasaj që ti mendonë se është potenciali ytë, dhe asaj që ty të jepet, që të ofrohet ty. Pra, ti ke nevoj për recognition, që të planohet gjëja. Problemi i dytë që ke ti, është se mendon që një pjesë e skrupujve që të kanë ardhur deri tani, dvinë si pjesë e formimit brënda familjes. Ose e disa, jo vetëm familjes tënde, po përgjithsisht një kulture, ku familja nuk të nxit për para, po të blokon. Pra, kjo është, unë mendoj që ti ke nevoj për një ashensor profesional tani, që në gjithës disa shkallë profesionale. Jam gabuar apo drejt? Ndo shta për pjesën e parë, jeni sak, e keni mirë, për pjesën e dytë, zbesoj në shta vetë arsua pëse mu dok ma interesant, ajo që ka diskutova, ish pëse unë jëmë rritë me një familje ku ma kam ja, pak mundësi, okay. Për deri soa e kom pa që ndo shta të mosha, po flasë ma shumë për femra, faktikisht, që ndoshta të moshatare të mija nuk e kom pa dukuri. Të djenë ndoshta pak ma shumë që i kanë dëgju, ja kanë dëgju dëshirat ose ideja që i kanë pa, kurse vajzat ju atë shumë. Kështu që mu dokë që është diçka një aspekt që është shumë prezent shoqërinë tonë edhe që nuk është që e diskutojnë ose mundohen me zgjidhë ose me folë në për emisionet të ndryshme ose artikuja këta dion. Kështu që ta nderit. Të lutem, vazhdojmë. Më vazhdojmë pasaj. Arber, ups, Arber, tani, babi tëndë gjelet që ti qojmë Demon Horovitz, po vetëm mund t'ja sjellësh si shembull. Kush është ky zotria? Ky zotria ishte një person i cili braktisi studimet e ti për teknologji informative, pra për shkencëtar kompjuterash, ta themi kështu, troç, në gjuhën popullore, për të bërë një doktoratur në filozofi. Dhe ai sot është shef teknik i Google-it dhe filozof i Google-it. Sepse të gjithë kemi nevojë në një moment caktuar dhe baba jut mund të ketë problemin e bunkerizimit. Domethënë kur ti një gjë ka hecur në mënyrë të suksesshme për një periudhë kohe, ti mendon që do vazhdoj të heci sukseshëm për gjithë pjesën tjetër të kohës. Që në fakt, ajo që ndodh, është që ne jemi drejt për sa kohë nuk kemi provuar gabim. Ama, në kompanitë e sukseshme, kur vjen momenti i gabimit, është fatale. Dhe do bëj një dalim mes kompanive të cilat janë të prirura nga teknologjia dhe kompanive që janë të prirura nga burimet njerëzore. Çka kam parasysh me këtë? Do t'jap një shembull shumë konkret se nuk e di çfarë fusha aktiviteti zhvillon ju. Për shembull, Digitalbi ose Tringu ose Ipko ose Kujtesa, të cilat ofrojnë kablovikun, pra janë një platform dhe që kryesisht maksimalizojnë disa arritje teknologjike nga njëra anë, kjo është një formë, dhe televizioneve. Televizionet janë human driven. Pes vendimet gabuara njerëzore të meren, në drejtim, në menaxhim, me njëherë t'i eshe që bie gjëja. Kështu që njeriu duhet të jetë realist dhe i hapur, mos bunkerizor, dhe të kuptoj cilat i avantajet, dizavantajet, afat mesme dhe afat gjata të gjës që është duke bërë. Dhe të këtë një qasje kritike, se nuk është asë një gjë suksesi dhe në këtë periudhë. Gjërat janë duke u përshpejtuar shumë më tepër. Kështu që babi tënd duhet i çojmë një filozof. Për pyetjen tjetër, nëse nuk duhet për të respektuar kohën, ne mund ta bëjmë edhe në pjesën sociale. Të flasim atje. Mund të vazhdojmë edhe na, nëse pa përzihesh
Good news, bad news is good news, sepse ne na duhet audiencat. Dhe lajmi I keq e rrit audiencën. Ashtu si dhe lajmi super I mirë. Po përgjithsisht një lajm të sjell një shembull, unë isha në Washington në kohën kur Obama paralajmëroi që do të bënte një anoncim jashtëzakonisht të rëndësishëm të dielën mbrëmë në televizion dhe unë mendova në një luftë bërthamore, lufta e tretë botërore, në invazion alien, në fakt kishte qenë vrasja Osama bin Ladenit. Dhe ky bad news u bë për media në good news, sepse televizionet, cilat janë televizione të informacionit, si CNN-i, CNBC-a e tjerë, kishin maksimumet që kueshmëris. E dyta, më the, atë që njerëzit ka nevoj, apo atë që u duhet, e gjitha është çështje balance. Si do t'ja u japësh ti atë që u duhet përmes asaj që ata mendojnë se pëlqejnë? Unë kam një përgjigje shumë thjeshtë. Njerëzit mësohen si me standardin e ulët, si me standardin e lartë. Është më mirë ti mësosh me standardin e lartë. Dhe e dyta, që të kesh mundësi t'ja u injektosh standardin e lartë, duhet gjesh disa artifica. Artificat pasaj janë profesionale edhe inovative.